Mashallah, ka dorë zoti kena 500 copa, jom konja një vjetë dhe ngërbet. Mesazh tjerë për këtë rritë, kini ven së dush me punu edhe në tokat ju janë shqiptari. Mi kalzu edhe botës që edhe na mujna me bërë diçka me përparu. I bojna krenarë edhe ata që kanë derë gjak për Kosovën tonë, për këtë shqiptarin tonë. Kur des që atëhere kena një ditë pushimi, në varë atë, se me dhenë s'ka ditë pushimi. Këtë botë je veç kalimtar, punën, zëndon për vete i kredi. Kur që këna në atë botën tjetër pushojnë alje. E nxjerr një rrugë të Gurbetit ta ma shumë. Ma shumë. Ma mirë është me ishi një dele, kur së arrën, se dikush që për shembull të arrën me njerë. Përshëndetje miq të mi nga unë Adeja. Sot ndodhem në fshatin Grashdanek, ku ko marrë me taku djaloshin 21 vjeçar, i cili kujdeset për 500 dele. E sa është e lidhshme puna që ai e bën, e për më shumë detaje, hajdeni me neve. Niti përshëndetje, djali i ri po, punëtor po. Me po mirësh me? Me dele është me dhenë, si djali i ri. Sa i kena gjithsesi, mashallah, shumë për duken. Mashallah, ka dorë zoti kena 500 copa, 300 copa lajnë të mëllaja. Po? I kena dhe dorë. Një 200 kinja, s'po dhe ma shumë. Ka dhe ma shumë, po një rrapsh 500 i kena dhe. 500 total. A menon me rrit numrin alo? Po. Muj me rrit alo, kismet, alhamdulillah, ka dalë tu nalë kinja që pojnë me. Derin sot dhe me që? Po deri 1000 copa. Ma murë me të thonë kash, dhe 1000 kime që, se lem 5 dhe 1000. Që sa ko mirësh me këtë punë? Me këtë punë merë nga qysh i vogël, për moshës 5 vjeçare, dikun. Jom rrit me to. Vedon prej ndja. Ja pas ke nisësh. A është trashëgimi apo diçka që ti ke zgjedh vetë? Po edhe trashëgimi, po edhe diçka që kom zgjedh vetë, e bëj me qef këtë punë. E pse? Jom su. Pikërisht e zgjodhe këtë punë. A kështë mujtë të punu diçka tjetër? Kom provu me punu shumë sene tjera, po ma mirë se me valltonin s'kom. Gurbeta ja ku na jarë? Jom konja një vjetë dhe në Gurbet. Ku shku? Slovenia dje. Pse? Pse shkuva? Po si ketë rinia, hajta shojmë edhe në Gurbetin, kështë pak ma mirë me përvaru, po Subu. Subu, a? S'ka zgjo. Gurbeti thojnë është Tiranë. është Tiranë shumë. Edhe ti mosh të rej pas ke zgjedh me shku. Po një kohë njëri atë e këmë shku, po si këmë 14-15 majtë. E pe që s'ka sen edhe u ktheve. Apo? Punë kjellë që. Sa ja she hojrin kësaj pune që e bën? Shumë. E nxjerr një rrugë të Gurbetit ta ma shumë. Ma shumë. Ma shumë? E 2-3 herë ma shumë, sa tje në zëllë. Sa po kështë një dele, një kënq? Po një kënq për momentin në do shku 250. 250 për shkën. Mishe, sa për shkën? Mishë 6 herë gjysë 7 kg. Është e mjaftueshme? Po është, mirë është. Mirë. Do të thonë ti e bin që ka edhe këtë punë. Sa dush, ose e i zoti me punu. Krejt rinia kanë me pa me kohën. A lodhesh për kësaj puna? Qëre punë e lodhshme është, ajo është e vërtet. Se na kur të qohën për shembull më ngjes në 6, po kur të flajna në 1-2. Po. A keni harxhime të mëdha të ose këtu duhen këgja kujdes të madh, a? Dojnë, kanë gjilpona, kanë sene, spreja, krejt. Do kanë harxhimi, po edhe kanë fitimin që ta jo. Do me thonë që do se që harxhojnë i nxellën atë. Punoni familjarisht apo keni ai punëtor? Për momentin punëtor s'kam, punojone me babin, me motrat. Do të familjarisht, ma mirë. Familjarisht, ma mirë s'ka. Ma Po mirë. ta është edhe një punëtor kjo s'me të kena njetë me morë. Apo vin punëtor ta? Po një kena gjetë, alhamdulillah. Po pak Pse problem. tregëm pse këta trit nuk e dojnë që të punë, jo pivjani rakeqe, jo ashtu, jo kështu. Se cili punën e vetë. Po edhe kjo punë, dikush të tjera, mu së më pengon njëra kur që se nuk ka njerë. A ke pas paragjykime? Ka dhe si. Ha, treguma, thuma është një koment, një paragjykim që të shtë karon sy edhe s'po thëmë që t'ka prek, po nështë t'ka bu pak me mja këthi me repliku. Për momentin me një intervjist e kom po një koment që e këshim bo, ja kom këthuj. Qka të kështë Kështë thë? po një koment që puna që bonit është pak e lëllshme, nuk paguhet sa duhet. Jetë që djalljeri mu nëshme punu që ka dushme. Qka dë një këthi? Këti komentit e? Këti komentit du mja këthuj që kur të punojsh me dhenë, ajo dhjet që është punë e lëllshme. Po unë e për vejti jo mësu, e kom rutin këto për ditë. Për çdo ditë zotit e kom rutin. Ma mirë është me ishi një dele, kur së arrën, sa dikush që për shembull të arrën me njerë. Kom për vejti ton ditën rri me to pos ljohë. Edhe kofi tem. Normal. Ajo Ti mirë sa dihet. dush. Kofi tem. Kafi tim të malë bile. A kina një të veçantë, edhe pse shumë 500, po janë një të veçantë, a ki kështë për qefi, ose me... Ty copa i kom të veçantë. E emëra kanë? Veç ta sojtë mohës drenushës, ja di. Drenushe kom një dhe me herë, dikush që kalon qëto, teles. Tash, e si gjeja të dy të veçanta, që për shumë Ato dy paska. veçanta të fale ku janë. E pse i ki të veçanta? Kom të veçanta si janë mësu marrë në dorë dhe na një, kim sartë i thirë më vinë.
Ishte është për në ikim pale ku janë. E mun jo, apo e vje me viti të shpia. A të dhimet, një bo 499. Po ti bëj, një për marrë. Jo merë edhe është lirë. Jo, më një të mirë, shtë të shnush, që ka pisoj, meshe. Cilën duhen e? Cilën ta shësimi merë. I posh edhe me shkronja për mi, a? Po, e kena shkronjën E. Për para, se na i kena shëjën, po që kjo E është shë, e ka të me thonin e para luftës. Tregëm, a pushën a i herë, a gjenë ku me shku na i deti, a na i pushim, a? Unë për veti kur jo goti, kur desë që atëhere kena një ditë pushimi, në varë atë, se me dhenë s'ka ditë pushimi, të në ditën me të inzantje. Na kësham pak kena kot lirë për kafe për nejsen, po ditë pushimi kështu me thonë që hësët po pushoj vish kur t'je smut, na i shumë s'mun është për që uhet që atëherë. Të me thonë pushim kështu për qefi nuk bën. Për qefi jo, vish pak tash, ka morë pak një kot lirë për leje, se kështu ditë pushimi asë në ditë s'kena. E që kjo është punët halal, s'pushon korë. E po i edhe shafi vetës tash? Kur t'je shef pak, është pak më ndrysh, a? Pak më ndryshe se. Edhe me dhenë ka pun pak më shumë. A menan, me qenë se i rita është ta bëj këtë pytja, a menan që mas një kuhe, nashta edhe kemi ro pak pishmëm pëse nuk e kushtu vetës ku me pushu? Jo, kena ko me pushu po. Kur na vjen dita pushojna, që thojnë ata, këtë botë je veç kalimtar, punën, zëndon për veti kredi. Kur që këna në atë botën tjetër pushojnë alje. Faleminderit shumë për kohën, që gjetëm e nda me neve, po më vjen mirë, po edhe një mesazh jape për fund, me qenë se ka qëri edhe motivon edhe të tjerat, edhe të rritë tjerë. Cilë është një mesazh që do me përcjell? Mesazh tjerë për këtë rritë. Kini vend së dush me punu edhe në tokat ju janë shqiptari. Mi kalzu edhe botës që edhe na mujna me bot diçka me përparu. Unë e merna me blektori, nuk do me thonë që vish me blektori mu merë, ka edhe pun tjera që mujna mi bo krej. Unë për vetja kom zgjedh blektori, ofitime, po edhe çka do puna me bo ma mirë se në vend tanin s'ka, e ki familja në ofër, atë dhejën të në ofër. I bojna krenorë edhe ata që kanë derë gjak për Kosovën tonë, për këtë shqiptajnë tonë. Halal të kofë që dura. Faleminderit shumë, knatësi dhe për neve. Knatësi dhe për me e me dhonë një intervjis për ju. Mashallah, ka dorë zoti kena 500 copa, jom konja një vjetë dhe në gërbet. Mesazh tjerë për këtë rritë. Kini vend së dush me punu edhe në tokat ju janë shqiptari. Mi kalzu edhe botës që edhe na mujna me bot diçka me përparu. I bojna krenorë edhe ata që kanë derë gjak për Kosovën tonë, për këtë shqiptajnë tonë. Kur desë që atëhere kena një ditë pushimi, në varë atë, se me dhenë s'ka ditë pushimi. Këtë botë je veç kalimtar, punën, zëndon për veti kredi. Kur që këna në atë botën tjetër pushojnë alje. E nëzirë një rrugë të gurbetit, ta ma shumë. Ma shumë. Ma mirë është me ishi një dele, kur s'ta arrën, se dikush që për shembull të arrën me njerë. Përshëndetje miq të mi nga unë Adeja. Sot ndodhem në fshatin Grashdanek, ku ko marrë me taku djaloshin 21 vjeçar, i cili kujdeset për 500 dele. E sa është e lodhshme puna që ai e bën, e për më shumë detaje, hajdeni me neve. Niti përshëndetje, djali i ri po, punëtor po, me Alhamdulillah. po mirësh me?